Kryqi, skuadra kundërshtare, që shikoni këtu, janë elementet më të mirë të zgjedhur nga komplet pjesa pretimore e Victorias. Reardo e sapo shënoi në gol, po unë nuk e kapa dot golin. Më vjen keq shumë. Klumb rradhë. Gol shumë i bukur shënuar nga Reardo. Shënuar nga Reardo, në kujtej për e lek, gol i jetë zakonisht i bukur. Këmë Reardo. Should be enough.
important thing is that is what happens. If you play a square pass into the receptor, you close out of the game. Right? Whereas if you pass... Yes, I do. Better get back. Better get back. Stop it, man.